Atëre kthehemi sërish për të kaluar në Kret, në Hanja. Aty kam Keti Bandillin, drejtuese ose mësuese e shkollës Fari Dijes, unë i them shkolla, por ajo me thjeshtësi thot kurs plotësues si gjuhës, është zonja Drita Hoti Tushaj, kursi ose shkolla Frank Bardhi. Më gëzojnë edhe emrat, kënaqem me emrat që këto i kam vënd, dhe Vera Brozi me shkollën në Migjeni, kursi plotësues Migjeni. Të treja janë nga Hanja dhe tre shkolla, shumë shqiptar, fëmijët janë të shumë, do t'i shifni edhe në foto, edhe do të diskutojmë me këto tre vajza. Me gjitha dhe kam Keti Bandillin në lidhje drejt për drejt, besoj se edhe Drita dhe Vera do t'jenë. Përshëndetje, Keti? Përshëndetje, mirë mbrëma, në rast të parë më lejonit ju dërgoj urimet e mia për emisionin Ura. Ju faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që jemi bashkë në këtë emision, që të dëgjohet dhe zëri ynë së bashku me tuajin në të gjitha temat që ju keni kapur dhe na keni dhënë shumë kënaqësi. Temat aktuale. Ju falenderoj. Pak më parë kisha një vajzë Patin, Pati Vardami, e cila do të kandidoj për të qenë deputete në Europë. Dhe më duket sikur edhe njëri nga fëmijët që ju edukoni atje, edhe njëri nga shoqet që janë aty, mundet që nesër të jetë pjesë e një fushate elektorale, e një kërkese të madhe, por duhet të jesh një qytetar i mirë grek, atje duhet të jesh një adetar i mirë shqiptar, të dish gjuhën edhe shqiptaren dhe greken, edhe të mësosh çdo gjë që i duhet Europës dhe të bësh dhe deputet nga Kreta, nga Hanjaja. Apo jo, Ketë? Keni shumë të drejtë, përse jo, do të thosha. Unë kam në zonës të rritur që janë lice, liqë, gjimnasi, që themi në Shqipëri, që i kam që në moshën 6 vjeçare që u mësoj gjuhën Shqipe. Dhe nuk është rastësi, do thoja, që këta fëmi nuk e kanë, nuk kanë thënë një herë të paktën 4 vajza, ato janë te për të sigurta që duan të vazhdojnë sepse një ditë duan të arrijnë diku në kuptimin që të bëjnë diçka për brezat. Do me thonë, unë e shikoj në sytë e tyre, e shikoj në dëshirën me të cilën vinë çdo herë në klasë, më kërkojnë të mësojnë më tepër nga ato që unë u jap, që ato nuk janë as pak, sepse ne punojmë përveç teksteve që na ka ofruar Qendra e Botimeve të Diasporës, përpilojmë edhe materiale sepse duam t'i japim akoma më tepër që t'ju shfaqim edhe prindërve të tyre që të shikojnë çfarë mësojnë këta fëmijë. Nuk vinë thjesht për anë, bënë edhe cënë. Po. Vinë që të mësojnë në përmjet Shqipes, neve u kemi rritur dhe nivelin. Madje shpesh herë, unë vjen një kënaqësi të veçantë kur për nxënësit e rritur flasë gjithmonë, sepse dy vegjëlit janë fillestarë dhe s'kanë arritur akoma në atë stadio, më thonë, mësuesja gjuhës e gjeografisë, për shembull, më thotë, ku i ke mësuar ti këto? Unë ndjej një kënaqësi të veçantë dhe vetëm buzëqesh, dhe pastaj ma plotëson përsëri nxënësja ime dhe thotë, mësuese, nga ju e kemi mësuar dhe unë me krenari e kam shprehur në klasë, thotë që na i mëson mësuesja gjuhës shqipe. Kjo për mua është, do me thonë, kënaqësia më e madhe, do me thonë, lumturia ime është kur unë shikoj rezultatin e asaj që ne U bë vite, zonja Bandillu, u bë vite që ju merreni me edukimin e fëmijëve dhe kur edukon fëmijët kam përshtypjen që i tërë komuniteti i jepet. Është e vërtet. Bashkohet. Është e vërtet. Unë kam dhe kanë një ide të përbashkët ndoshta për edukimin. Unë kam bajtur dhe mbaj një kontakt shumë të afërt dhe me prindërit. Do me thonë, nuk jam thjesht aty një mësuese që vete thjesht për hobi, sepse unë e kam pasion në simdhënjen, brez pas brezin familjen time, e them e modesti, do me thënë është knajsi, e them s'ka as për mburi, as për gjithë, jeshtë unë them atë që ndjej në këtë moment, unë baj një kontakt të afërt me prindrit, kërkoj takim me prindrit shpesh. Pse e bëj këtë? Sepse dua t'i informoj dhe t'u tregoj që nuk ka shumë rëndësi mësimi gjuhë shqipe. Fatkeqësisht, ne ishim 5 mësuese fillimisht. Unë do atë them, në qovë se më lejon kohat, them pak fjalë për kursin e, ose shkollën Shqipe, shkolla Shqipe Fari Dijes e kemi quajtur, sepse vetë nxënësit
nuk shprej ndryshe kursi mësimit plotësues, mësuese ne po vim në shkollën fari dijes, kështu që kam mbetur shkolla fari dijes, është gjuha e vetë fëmijëve kjo. Mbaj gjithmonë kontakt me prindrit dhe informoj për atë çka bëjmë ne në klasë. Do me thonë, nuk bëjmë thjesht, marim, bëjmë një ditar, sepse ditarët ka nikur më, po unë bëj një pregatitje ashtu si dhe kolegët e mia, dhe bëjmë atë programin që koha është e pamjaftueshme. Dhe duat ju them këtë, ne si mësues të paktën unë flas dhe për veten time, që jam aktualisht e vetmja tani që e drejtoj këtë shkollë, sepse nxënësit është ulur numri nxënësve, fatkeqësisht, atje ku ishim 75 e filluam, tani unë jam me 20 nxënës, kështu që mësueset e tjera u tërhoqën, plus dhe për arsye sepse kanë nevojë të punojnë të gjithë dhe ne jemi vullnetar, siç e dini. Thjesht kur unë hy në klasë, filloj t'u jap njohuri dhe përtej asaj që kanë tekstet që na kanë ofruar qendra e diasporës, e botimeve diasporës. Fëmijët më shikojnë me interes. Unë lexoj, mësoj gjëra të reja dhe ua them. Ata fëmijë që nuk arrin të kuptojnë shumë gjëra, fillojmë diskutojmë në greqisht. Kam nxënës dy gjuhësh dhe tre gjuhësh në klasë. Do me thënë, nëna nga Rumania, baba i shqiptar dhe gjuha e vendit është gjuha greke. E imaginoni ju se çfarë pune kolosale bëhet me këta fëmijë. Po me ata nxënës që kemi patur, që vinin nga familjet me dialekt, për shumë nga dialekti veriut, me ata është bërë një punë akoma më e vështirë, sepse përpiqemi aty ku din të flasin, flasin gabim. Çfarë do bësh në një rast kur një 16 vjeçare ty ta thot gabim? Unë ta them një shembull pa asnjë të keqe, domethënë. Duhet të thoshin tiparet, edhe më thot tiparet e surratit janë këto. Edhe them surrati, i themi fytyra në gjuhën letrare. Domethënë, nuk mund je keq, thjesht filluan të qeshin ata që e dinin dhe aty duhet të bëja një ndërhyrje në mënyrë që të mos ndiejë keq nxënësja. Pra duat them që kemi bërë një punë me këta nxënës që nuk janë tani aktual, kanë mbaruar sepse janë. Sigurisht që puna është puna më e vështirë me ata që e dinë gjuhën ose pretendojnë që e dinë, sepse në familje kanë folur dhe bravo qoftë atyre familjeve që u flasin, sepse është një kusht e rëndësishëm ky. Por ua kanë mësuar gabim. Kështu që kur vin në klasë, duhet të punosh me korrigjimin e asaj që kanë mësuar. Gjithsesi, tashmë aktualisht, shkolla fari dijes, unë kam filluar punën që në 98-ën në Greqi, erdha në 94 dhe në 98-ën pata fatin e mirë që të më merrin në programet evropiane të dy universiteteve të Greqisë, të Selanikut dhe të Athinës. Ne ishin në disa programe afatshkurtra, do thoja, ku unë punova në tre shkolla të qytetit me një program super special. Bile një prej këtyre programeve punoja me psikologën dhe me mësuesen e gjuhës greke. Aty patëm një sukses tepër të madh, mirë po më pas u ndërprer programi sepse u tha që ishte eksperimental dhe nuk pati sukses, ndërkohë që pati shumë sukses të paktën në Hanja. Nëse ne po vazhdojmë me katër mësueset e tjera, kemi bërë një punë kolosale në këta fëmijë, kuptohet jemi mësues vullnetar, kemi vajtur në shi, në erë, në vapë. Për ata nxënës kemi lënë të shtunë të diel familjet tona, dhe për këtë unë jam shumë krenare dhe kolegët e mia. Ato më ndjekin sigurisht tani sepse janë në përpunëra. Detyrimisht unë duhet të sakrifikoj atë paktën e pashtarësyeshme sepse kam dhe shumë pasion në sinëdhënien. Pavarësisht se unë lodhem gjatë javës, ajo e shtuna mësimore ose e diela që e kam shtyrë tashmë, për mua është dita e lumturisë. Domethënë ka koment. Me qenë se jemi këtu tek kemi dhe dritën, drita hotin. Drita, përshëndetje. Më dëgjon? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Dritë, tashmë u bë kohë që domethënë keni filluar të jepni mësim, të merreni me fëmijët, keni shkollën tuaj, i keni vënë emrin Frank Bardhi. Ma thuaj pse? Po, unë kam dy klasa, po? Kam në dy qytete, në Paliokra dhe në Kundura. Po? Kam rreth 20 nxënës të dyja klasët bashku. Po? Për ditë shtu unë bëjtë njëra klasë, ditën e djelë klasën tjetër. Gjdo gjë shkon shumë mirë,
edhe me fëmijët, shumë të kënaqur të gjithë. Ja, ti themi regjis edhe fotot e Frank Bardhit, e shkollës Frank Bardhit, lutem, po? Po? Po, Drita, ju dëgjojmë, gjatë sa kohë regjia ka atë pjesën e fotove i jep vetë, pa merak. Po, po. Dohan, për neve mosimdhënja e gjuhës shqipe këtu në Greqi, në emigrim, është bërë edhe më e lehtë falë ndihmës nga lidhja mësuesve shqiptar në Greqi, me kryetar zotin Pirin Dheshi dhe nën kryetar Aurela Konduri, Eriketa Qalozja dhe Klarita Selman. Duke na siguruar për çdo gjë, për pajisjen me libra dhe natyrisht që pajisja me libra na ka lehtësuar edhe më shumë mosimdhënien. Qartë. Atëre, kjo lëvizja e nxënësve është në distancë, Drit? Vin nga distanca të larkëta? Jo, për këtë arsye do hënë këtu ku jetoj unë, e kam njërën klasë më afër, dërsa për klasën tjetër më duhet të udhtoj unë me makinë rreth 100 korë. Fëmijët nuk e kanë largë, shkollat? Jo, e kanë afër. E kanë afër. Kjo është një nga zgjidhjet më të mira që vinë, apo jo. Keti Bandilli tha që komunikimi me prindrit ka qenë konstant i vazhdushëm dhe shumë miqësor, sepse në fundit është një shërbim intelektual që po i jepet fëmijëve tyre. Po, po, ka një interes shumë të madh edhe nga prindrit, edhe nga fëmijët për të mësuar gjuhën shqipe. Unë klasat që i kam fëmijë që nuk janë i moshë të madhe, që të jenë gjimnaz, janë nga klasa parë, domethënë sa po kanë filluar të mësojnë edhe gjuhën greke, por janë të interesuar që të marrin pjesë në mësim, pavarësisht se ndoshta nuk do i mësojnë ato shkronjat fiks fare shumë mirë, kanë qejf që të komunikojmë gjuhën shqipe, të dëgjojnë gjuhën shqipe, të mësojmë edhe nga historia, nga gjeografia e Shqipërisë. Ku janë se kam edhe meqense kam edhe Ketin. Ket, më the që parë që në pjesën e historisë, gjeografisë edhe njohurive, fëmijët janë më aktiv. Duan më shumë të din, apo kanë si thonë interes edhe prindit të zgjerojnë kulturën? Shiko, prindërit janë të kënaqur, do me thonë sa herë që vinë dhe më takojnë, mua më përgëzojnë gjithmonë, bravo për punën për kur ajo që keni. Unë mundohem që të japë një huri nëzënsve, sepse kam atë në qikë kuriozitetin tim të diqë, si është dhe e curia kuriozitetin mësusi, do me thonë, e curia dhe në shkolla të greke, çfarë mësojnë, do me thonë, disa gjëra mua më duken i kalojnë shumë për cipta, si për shumë në shkollën greke. Bile, kam luajtur dhe një rol të rëndësishëm edhe në shkrimin e bukur të Shqipe, sepse unë jam e ati brezi, keni parasysh. Me kaligrafit bukur. Me bukur shkrim. Jam pik me fanatizëm në atë, pavarësisht se tashmë shkrimi nuk kërkohet fare. Doja thosha që edhe diçka tjetër që unë kam 4 nivele nxënësish në këtë moment, me grupet vogla, kuptohet, ajo 20 që është ndarë në 3-4 nivele. Kam nxënësit fillestar, janë nxënës që kanë ardhur dhe tani, për para një muaj, të cilët, nuk e di, ndjej një kënaqësi të madhe, sepse bile njëra nga nxënësit erdhi dhe greqisht nuk di fare Shqip, edhe më thotë, më shkruaj mami të dua shumë. Më bëri shumë përshtypje zgjuarësia e saj në një letër, edhe ja shkruajta. Edhe çfarë bëri, vajti dhe e kopjoj. Edhe më sa duket nuk më tregoj dhe herën që tjetër që erdi bashkë me mama dhe me një lule dhe më thot mamaja, vajza për herë të parë më shkruajti në Shqip. Do me thëmë shikoni që parë zgjuarësi pati a i fmi, nuk më tha që duat ja qoj mamas, ishte një surprize për mua, duat them kjo, diçka e tilë. Unë që thësë duat të falenderoj në veçanti dhe lidhjen e mësuzve të Greqisë, veçanërisht Klarita Selmanin, zotin Pirin Dheshi, të cilët janë përpjekur me kërkesat që kemi bërë për librat në nësiguruar për e tyre, fillimisht edhe nga shoqatat, duhet falenderoj dhe të dyja shoqatat e Hanjas, që fillimisht shkolla Faridijes është formuar me ndihmesën dhe punën e papërtuar të Idlir Zadias edhe të gjithë antarve të kryesisë të shoqatës e migrantëve.
Kjo do përmendur gjithmonë, sepse në saj të këtij personi, kjo shkollë u ngrit dhe me përpjekjet tona. Më pas, tashmë shkolla është e pavarur nga shoqatat, sepse mendoj që edhe për prindrit ishte diçka që u kërkua dhe prej tyre. Megjithatë, çdo ndihmës nuk mundet të shkojnë situatat e shkollës e shoqatës të kalojnë tek shkolla edhe të ketë vazhdimësira. Pikërisht temat e shoqatave të përzihen me të shkollave, mendoj që nuk. Nuk shkojnë. Nuk. Nuk shkojnë. Gjithsesi, shkolla e ka është e hapur që ndihmesat e tyre ndaj shkollës, siç kanë dhënë ndihmë me festa, me dhurata për nxënësit, si kemi patur gjatë viteve. Qartë. Atëre, drit. Po, po. Nxënësit, fëmijët, domethënë janë në raport me popullsinë që ka në atë zonë, janë të bollshëm apo janë në përqindje, janë pak në pjesëmarrje? As të bollshëm nuk themi, po edhe të pak nuk janë. Do të thënë me popullsinë që kemi këtu, mirë, jam e kënaqur, do të thënë me pjesëmarrjen e fëmijëve në raport me popullsinë shqiptare që ndodhemi këtu. Pra, kemi një mundësi më shumë. Pyetja tjetër që do të bëja unë është pjesa e gjeografisë, historisë dhe zhvillimit, metodologjia e zhvillimit mësimit, se, po e përsërisërisht, një nga profesorët e gjuhës në diaspor, thoshte mësimi në çfarë do lloj forme është i bezdisshëm. Forma që bëhet që të jetë i bukur, e bën atë edhe të lumtur fëmijën, që të vijë dhe erës tjetër me kënaqësi. Po, është e vërtet. Duke qënë se fëmijët këtu kanë edhe angazhime tjera, kurset tjera, sport e këshu, edhe në fillimet tona, ideja që të kishim sa më shumë fëmijë që të kemi pjesëmarrje më të shumë të fëmijëve, të jenë të interesuar për mësimin e gjuhës shqipe, mos t'ju duket këshu si e lollshme. Edhe kjo ishte dëshira ime, domthonë që si e si të mundohem në mësimdhënie të jem sa më e qartë, sa më ëmbël me fëmijët, sa më tërheqëse, që edhe ora e mësimit të jetë më tërheqëse për fëmijët që të kenë dëshirë sërish të vinë edhe të mësojnë. Neve, si që thash, kemi edhe librat janë të formuar në mënyrë shumë të saktë. Ka, do më kemi edhe shkronja që i mësojmë një nga një, kemi edhe nga pak histori, nga pak geografi, dhe do më thënë mundohem që t'i aktivizojmë gjithë mija, të tregojnë edhe ata çfarë dinë, që mund të kemë mësuar nga familja për historinë e Shqipërisë, për geografinë, tregojnë gjithë se nga jemi nga Shqipëria, çfarë mundim për fshatrat tonë, për qytetet tonë, nga bimë. Edhe sho që gjithë fëmijët të aktivizohen, do më thënë të regojnë për... Janë të interesuar. Po. Neve patëm edhe festën e 7 marsi, do më si gjdo vit, edhe këtë vit. Po. Edhe gjithë fëmijët e jetë dëshira që si kur kushrit tonë që po festojnë Shqipëri festën e mësuesit, edhe ne do festojnë me mësuesen tonë, ka marrë shumë dhurata, lule, do më janë kujtuar gjithë fëmijët që të vinë të më... të më gëzojnë edhe mua. Gjithashtu patëm edhe një fest organizuar nga nënkryetarja lidhjes së mësuesës. Klarita. Selmanaj, po, u organizuan gjithë kurset e kretës në Hanja, me gjithë nxënësit edhe prindrit e nxënësve. Ishte me të vërtet një fest shumë emocionuese. Gjithë fëmijët u prezantuan me poezi, me vjersha, pak histori. Edhe, do thënë, edhe prindrit, kam parë shumë prindër që u emocionuar edhe kanë qajtur nga emocionet. Qartë, normal është. Me qënë se jemi tek interesat, tek to, prindrit duhet i sjellin të shtunë edhe djelen, apo jo? Po. I sjellin fëmijët tashmë të gjesh edhe ditë të pushimit, të angazhosh, është pak më ndryshe, apo jo? Gjithë punojnë edhe duhet gjejnë atë kohën që t'i sjellin fëmijë, t'i marrin, prapë edhe kjo është pak vështirësi, po gjithë mundohen që të realizojnë edhe këtë, do më thënë,
të mungojnë fëmijët në asnjë orë, në asnjë javë. Atëherë kam në lidhje drejt për drejt edhe Vera Brozin bashkë me Keti Bandillin. Vera, më dëgjon? Përshëndetje. Po. Përshëndetje më brama. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni në emisionin Ura. Vështirësi në lidhje, megjithatë arritëm. Më pëlqeu titulli ose emri që kishe vënë shkollës, Shkolla Migjeni, një dashuri me poetin ton të madh, apo kshuja kishin vënë miqë tuaj? Është shkolla ku unë kam baruar shkollën 8 vjeqare. Qartë, qartë, atë. Mirë, atëre, me qenë se verë, sa nëzënës keni atje? Unë jam mësuese Vera, jam në shkollës, jap mësim në kursin e në Taronitik, kam për raportisht 15 nëzënës. 15 nëzënës, po. Janë të moshave të ndryshme, në nivellet ndryshme, sepse Keti kishte 4 nivele, kurse Drita i kishe më pëthujse në një më homogen, në një mosh pëthujse. Edhe unë në katër moshat të ndryshme, 4 nivele të ndryshme, nga 7 deri në 15. Mm-hmm. Atëherë më qenë se jemi këtu, do të filloj tek Keti Bandilli. Keti, tashmë ministria pas vizitës së zotit Rama në Athin, Ministria e Arsimit qoi një letër për ambasadën për të regjistruar të gjitha mësuset për të riregjistruar ndoshta ose për të bërë një database të ri të Ministrisë së Arsimit. Keni filluar nga ky proces? Po, sapo u njoftuam për këtë, unë bëra aplikimin dhe fatmirësisht mu pranua, do me thonë më dhe erdi një përgjigje pozitive që u pranua kërkesa juaj, faleminderit, kjo ishte përgjigja. Tashmë nuk e dim. Normal, ato nuk do bëjnë elogje për këtë, por ama në fundit filloj regjistrimi, filloj një evidentim. Një hapsh më rëndësishëm është, ne e gjithmonë kemi shpresuar që qeveria jonë dhe konkretisht Ministria e Arsimit të bëjë diçka më në fund, sepse asnjëherë s'është vonë, kemi 20 vjet në Greqi gjithë këta mësues që japin kontributin e tyre me vështirësi të papara, me kushte të vështira, dhe ja ku jemi përsëri në këmbë, kemi arritur të mësojmë gjuhën kaqbrezave, pavarësisht se numri nuk është ai i kënaqshmi, por ne shpresojmë që ministria më në fund ky hap të jetë një nga hapat vendimtar, një hap i rëndësishëm. Mm-hmm. Shpresa dhe se fundit, unë shpresoj që do bëhet ajo që duhej bërë prej kohësh. Çfarë? Hajde, po kthehemi. Ja ku jemi me Dritën dhe me Verën. Ajo që çfarë pritni? Ajo që bër është që këtyre mësuesve në fund të fundit të njihet gjithaj mundimi, të vihet një pagesë për këta mësues. Pra, sepse e vërteta duhet të thënë, domethënë sado që ne vëllëm familjet tona, punët tona, nuk punojmë të shtunë të diel, sepse të kesh 4 nivele nxënësish, do të thotë të punosh më tepër orë. Mm-hmm. Askush, do me thonë, nuk është interesuar. Ne veshkojmë e bëjmë sepse jemi mësues. Vetë fjala mësues do të thotë sakrificë. Dhe një mësues asnjëherë nuk del të kërkoj pagesë. Kjo, prandaj shteti ynë duhet ta kuptoj. Sepse, përse vetëm Greqia, unë një pyetje kam, përse vetëm në Greqi në mbleftësohet, sepse unë aty vetë, do apo s'do, atje ku dhëmbive të gjuha, përse ne mësuesit e Greqisë, që kemi kaq përkushtim, që punojmë pa u lodhur, që japim kaq shumë dashuri dhe marrim nga këta fëmijë, dhe pse të jenë kaq të pafat, këta fëmijë mos kenë kushtet e duhura, po një nga kushtet është të futet të bëhet e ligjëruar mësimi shqipes. Sa shqiptar, në Greqi jeton në mos gaboj një 5 a një 6 a gjithë popullsisë shqiptare. Po. A është e fundur? Unë është shumë ironike, do me thënë, mam vjen edhe për të qarë shpesherë, sepse unë aty ku japë mësim, japë në një nga shkollat kryesore në qendër të Hanjas. Po? Paralelisht, jam unë, në atë shkollë kemi qersat unë dhe mësuesja e gjuhës polake. Po? Ajo mësuese, do me thënë, kësa, pa pritur më vinë zonësit e mi, thënë, mësuese ka ardhur një maune madhe, shkjo maune, pale, qëfar ishte, Ministria Arsimit të Polonisë, soli për nëzënësit, e gjuhës polake, mësuesja është e paguar nga shteti polak. Mund po jap si shemb.
Po? E, dhe solli një material të paparë për këta nxënës. Më thonë, u pajisën dy klasa, që nga lojrat didaktike, që nga materialet, që nga fletoret, që nga, si të themun, dhe salone, dhe mjete nga më të ndryshmet, kompjutera. Do me thonë, kjo është, më bëqefi shumë, do me thonë, dhe po e diskutoja me atë mësuesen, e cila dhe ajo greqishtën shatra patra, nuk e dinte shumë, por tek ajo mësuese vinin që nga Iraklia dhe bënin mësim. Dhe ajo mësuese u çudit, më tha, mua unë biqë në 8 të mëngjezit, tha, jap mësim këtu, tha, unë kam një rok, tha, nga shteti, tha. Ju nuk paguhet. Se unë shikoj çfarë përpjekje po bëni ju, më tha mua. Si po punoni ju? Shpeshherë bashkojmë nxënësit aty në obor, i bashkarish, na bashkojnë gjuha greke, pastaj filluajmë si. Dua të them, nata me ditën në një ambient shkollor në të njëjtën orë. Pra, se? dy popi të ndryshëm. Drit, ju pritni nga ky aplikim diçka? Po presim, po tjetër që presim, për neve ishte një lajm i gëzueshëm, duke qenë se neve ëndrrën për të qenë mësuese e mbyllëm sirtar në Shqipëri, kur u larguam nga Shqipëria, dhe tani që të, edhe pse kemi punuar në mënyrë vullnetare, prapë se prapë për ne ka qenë një gëzim, është një gëzim shumë i madh që e kemi akoma, e mbajmë emrin mësues, edhe që fëmijët na trasin mësues e mësuese, është vërtet janë ëndër. Kant, po, sepse për neve kur larguam nga Shqipëria mendonim se u mbyll ëndraj ton. Edhe e mira do ishte që gjua shqipe të vendosi tamam në shkollën greke, si që është gjuha angleze, gjuha franceze, të jetë edhe gjua shqipe. Po, po, duke qënë se popullësia këtu shqiptare është vërtet shumë e madhe. Me, është e konsiderueshme për të vlerësuar. Po, që të gjithë fëmijët, pasaj kur është edhe në shkollë, edhe ata fëmijë, ata prindër që nuk kanë pasur mundësi të sjellin në orarin që ne caktojmë për mësimdhënien e gjuhës shqipe, për kursin që bëjmë ne diel, në këtë mënyrë gjithë fëmijët shqiptarë në Shqipëri patjetër që do kenë mundësinë ta mësojnë gjuhën shqipe. Atëre Vera më dëgjon? Po. Ver, aplikuat të kjo, ose plëcuat formularin e registrimit të mësuzve në Greqi, që i kërkohet nga Ministria? Jo, akoma. Akoma, përse qëfar pritet? Sepse duhet bërë një database, apo jo? Duhet bërë një database, duhet të vlerësohen disa gjëra dhe meren disa vendime administrative. Po? Shumë informacion më tepër, thjesht ka dalë kjo një plotësim formulari. Po, nuk na shkruan informacion më tepër, akoma nuk dihet as nga lidhja e mësuesve, nuk e din më tepër se si do procedohet për këtë. Shumë interesante atë Vera, duhet kaloj pak me Verën, meqense doli pak me vonesë. Verë, më dëgjon? I dëgjoj, po. Atëre, më nxirin dhe me figurë, Verën, që ofse ka mundësi. Atëre, pjesa e konsumit, Keti më tha që ne paguajmë, nxënësit paguajnë shkollën, ambientet, nga 2 euro, a 1 euro, diçka tillë, nga 2 euro për ambientet, për pjesëmarrje në shkollë. Ju e keni aktivitetin, ose shkollën më gjeni, në ambientet të shkollës shtetërore? Po, unë e kam në jam, është shkollë shtetërore, por nuk është shkollë, si të themi, shqip shkollë nate, shkollë mbas dite. Shkollë mbas dite. Edhe ju keni mundësi të zhvilloni aty aktivitetin. Vazhdoj mësimet mbas dite, është e marr leja, faktikisht për të marr leja, ju është dashur prapërsisht gati 2 vjet. Ka pas vështirësi. Leja është marrë, lejen e kam marrë bashkë, nuk jam e lidhur as me shoqatat, jam ndim vullnetarë, si mësuse vetëm, po mendimin e një bashkëkatetari të mi, po? Leja është nga zoti Elvir Keti e një, Elvir Beba, po? Edhe unë jam mësuse vullnetare e kësaj zonës. Atëre, Vera, duhet regjistruar për disa arsye. Elca Senaj nga për sëri shkruan, duke ju ndjekur, sepse është një mësuse me shumë zonës në Napoli, e thotë, ju lutem, vajza, bëni maksimumin,
sepse kur të vit dita pensionit do shifni se sa të rëndësishme kanë qenë këto ditë. Pra duhet kërkuar diçka më tepër ver. Duhet kërkuar nga shteti ndoshta edhe hallet tuaj të shprehen. Të dhënë të mësime, so emri mësuese ishte një ndër rrëmia që ngelur në një sërtar, tash vitet e fundit po bëhej realitet. Një mundësi më tepër. Emocionues. Qartë. Kam 4 vjet që jap mësime dhe në fillim asnjë nuk e besoja dot veç që po jep jam mësim gjithëshipe. Ju keni 4 vjet janë rritur fëmijët në sytë tuaj apo jo? Po. E kanë mësuar ju? Kanë, fëmijët kanë dashuri për gjuhën, po e vërteta është se në këtë zonë janë përafërsisht 700 familje shqiptare, mos edhe më shumë, edhe gjithë janë breziri, po fëmijët nuk janë dhe kaq shumë. Nuk janë të angazhuar, nuk mund të them se janë problematike ato kjo. Në 700 familje 15 fëmijë janë jashtëzakonisht shumë, pak. Ti numër shumë i pakët. Po nuk flitet për çfarë këtë zonën. Rreth e rrotu, Kolebari, Tavërniti, Vokoljes, janë disa fshatra male me parafërsisht ka që janë të regjistruar familje shqiptare. Qartë. Atere, zonja Bandili, 700 familje, 15 fëmijë. Ja është zakonisht pak. Me gjitha të, në Turqi ka një regull, në qofë se ke 10 fëmijë, do shkosh të hapet klasa, hapen mundësit, fillon pagesat të për njohja pensioneve si vite pune e disa regula të tjera. Lidhja e mësuzve, zonja Bandili, duhet të, ndoshta me insistimin tuaj, se në qofë se ju nuk insistoni me kërkesat, edhe shtetet nuk rinë të merin me këto punë. Lidhja e mësuzve gjithmona ka qenë pranë, zoti Artur, gjithmonë bashkëpunojmë, kemi bërë seminare, kemi bërë paraqitje, koncertesh të nxënësve të aktiviteteve. Mendoj që përpiqet, mirë po rezultatet nuk di tani. Kur do jenë, gjithsesi, ne si mësues punën e vazhdojmë, mirë po duhet bëhet diçka për ne. Sepse është turp. Turp, sigurisht. Për të ardhur keq, nuk dua ta them, sepse një njeri human gjithmonë ka kokën lartë dhe është krenar për atë që bën. Ajo që merr dikush kjo është kontribut kombëtar, nuk është individual. Apo jo ke, kjo është kontribut kombëtar. Ne jemi nga zoti Artur që hym të parët në klasë edhe dalim të fundit. Normal. Gjë që nuk ndodh këtu në Greqi. Tu mësuesi hyn i fundit dhe del i pari. Qartë. Kështu është dritë. Unë dua të bëj një... Po, vazhdoni me. Po jo, pa tjetër, më thuaj. Po ja të bëja një thirrje prindërve, me qënë se më dha mundësia të dale dhe live. Prindër të nderuar, e kam thënë, e përsëris, dhe të ta them edhe në emisionin tuaj, sillni fëmijët të mësojnë gjuhën e tyre, mos të harojnë rrënjët. Mos kujtoni që vetëm anglishtja, do me thënë është ajo, taftotita që i themi në greqisht, humbet rrënjët e tua. Për mua nxënësit e mi të parë ishin fëmijët e mi. Ka mundësi mos i mësosh gjuhën anëtare fëmijës tënd? Mësuesit i keni, sillini nxënësit. Kaq e thjeshtë. Drita, Keti i drejtoi prindërve për gjuhën. Ju çfarë do i thoni të prindërve? Drit. Unë për prindrit për zonën ku unë banoj jam shumë e kënaqur me gjithë prindrit, edhe ata që ndoshta nuk i kanë pas mundësit që t'i sjellin fëmijët nga që nuk përshtaten edhe oraret edhe këto, po e shoh që janë shumë të interesuar prindrit që të sjellin fëmijët, më takojnë në rrugë, kudo që më shohin, do ta sjell fëmijën, jo nuk kam arritur ta sjell në ditën e caktuar këtë ande. Por mundohen, do më thënë, edhe me fëmije që të ambushin mandjen, që t'i sjelin, jam shume kënaqur për interesin që prindrit të regojnë, të gjithë pa përjashtim që fëmije të tyre të mësojnë në gjuhën Shqipe. Vera tha 700 familje, 15 fëmije në klasë shumë pak, apo jo? Ashtë edhe kjo, nga që fëmijë, prindrit janë gjithë me punë, si babaj, si nëna, vrapojnë për të arritur,
punoj një punë ose edhe dy punë në ditë, 12 orë në ditë, edhe nuk arrin dot që të sjellin, nga që edhe shkolla mund të jetë edhe në distancë, duhet marrin makinën për të sjell atje, se po të jetë afër, fëmijët mund të vinë edhe vetë. Është shpenzim i madh. Po, edhe shpenzim paralel. Dëshira patjetër që është e gjithëve që të sjellin fëmijët edhe të mësojnë. Mm-hmm. Po është edhe kjo, distanca, ndoshta dhe koha, puna. Qartë. Prandaj i them që po të ishte mundësia që të studiohej gjuha shqipe, të futej edhe në shkollën greke, do të ishte një lehtësim shumë shumë. Kjo është pyetja e fundit që do e bëjmë, po do i kaloj pak Verës. Vera, nënat janë pjesa më e rëndësishme në gjuhën, sepse në fund fundit thuhet gjuha e nënës. Mëso gjuhën e nënës që të mos humbësh identitetin tënd. Çfarë do i thojë nënave në atë zonën që ju jetoni? Nënave do i thojë të dashurinë për gjuhën, nuk harrohet kurrë. Nuk mund të duash as veten as fëmin, po nuk desh gjuhën tënde. Mm-hmm. Po po shumë shumë e rëndësishme kjo, mjaft ti bësh këtë thirrje. Tani jemi në këtë problem. Duhet futen në shkollat greke si mësim plotësues, mundet të verë, keni besim se do të ndodhë kjo? Mund të them se ka shkolla këtu afër zonës që 70% e fëmijëve janë fëmijë shqiptarë. Po, sa thua? Vërtet? Po. Është zonë e Bukulesit, nuk e dim se keti. Po? Është janë për afërsisht 70 me 80% e fëmijëve. Fëmijët që vënë vinë mua në shkollë, thonë në orarin e pushimit, vendosin muzikë shqiptare, e kërcejnë bashkë me mësuesit vallet tona shqiptare. Bravo! Pra, kudo që jemi, e fillojmë me atmosferën shqiptare. Fikë fare. Po, Keti, tashmë, si shta Vera, ka shkolla që kanë shumë shqiptarë në Kretë, në Hanja dhe në vëndet tjera. Çfarë pritet, ose duhet bëj shtetit diçka, apo duhet komuniteti aty të ngrihet? Mendoj atë, dhe sugjerimi im, po, keni të drejtë, sugjerimi im është që të futet gjuha shqipe në shkollat greke. Po. Unë e kam përvojën e asaj pune, sepse si që thash me programin eksperimental 2 vjetë unë kam punuar këtu. Shkoja në orën 12 konkretisht, po jap me fakt, në 12 shkoja në shkollë, bëja përgatitjen dhe nxënësit sa po mbaronin varri sipas niveleve, sa po mbaronin, kisha 3 klasa. Mësimin e greqishtes i sillte mësuesja për dore te klasa e gjuhës shqipe. Domethënë, asnjë nxënës nuk mund të largohej, edhe pse kishte reagime, se flasim për vitet 90, në mos gaboj. Ndërprerje sepse ishte financimi i Evropës, apo jo? Ndërprerje sepse këtu eci shumë mirë. Mua më bëri përshtypje. Ndoshta nuk e di si erdhën punës. Jo, financimi i Evropës, ai nuk diskutohet. Kështu vin projektet. Po që ishte 15 orë në javë. Mm-hmm. Ndërkohë që unë quhe 2 orë në javë, po unë shkoj, unë bëj nga ora 4 deri në orën 8 jam në shkollë. Çdo njëherë. Atëre ket orari i iku, do desha një përshëndetje, pastaj të kaloj te vajzat e tjera. Një përshëndetje tuajën për bashkëdhetar, shoqatat dhe fëmijët. Atëre, përshëndetja ime është uroj të gjithë dhe shëndet, të jemi të gjithë të bashkuar sepse dashuria i bashkon njerëzit edhe fjala e mirë. Edhe sillni nxënësit, bëni të gjithë përpjekje, kush të mundet, komshiu komshiut, çojeni fëmijën të mësojë gjuhën shqipe. Identiteti, kombi dhe gjuha janë një. Mos harroni rrënjët tuaja. Mhm. Falenderoj. Ky është mesazhi im dhe falenderoj edhe një herë lidhjen e mësuesve me në krye Pierin Leshin dhe nënkryetaren Clarita Selmanin. Falenderoj Qendrën e Botimeve të Diasporës dhe ambasada që ka bërë përpjekjet e të gjithë i falenderoj në emër të shkollës Fari Dijes. Dua t'u them dhe njërë prindërve, sillni fëmijët tuaj, sepse kemi mësues akademik të një brezi të shkëlqyer, por nuk kemi nxënës. Qartë. Atëre kthehemi tek pastaj do e mbyll me dritën, do desha Vera pak minuta që ndruam bashkë, sepse ishe problem teknik në lidhje, do desha një përshëndetje të bëje edhe për shqiptarët e zonës, por edhe për nënat.
Përshëndetje të veçantë për gjithë shqiptarët kudo në, një falendrim të veçantë nga ana juaj që na dhatë mundësinë të flasim për gjuhën tonë bukur, për nënat që mundohen me shumë sakrifica, vetëm nënat që janë në emigracion e dinë sa e vështirë është të mbash familjen, të mbash punën, të bësh dy punë, po kryesoria është gjuha. Nëpërmjet gjuhës, duke edhe dashurisë që kemi për vendin, për fëmijët, për bëjnë të pamundurën. Mm-hmm. Të falenderoj, Vera, të falenderoj edhe të uroj punë të mbarë dhe sukses, edhe të zgjerohet mundësia për të kontaktuar me fëmijët. Jo 15, 150, ajo është e rëndësishme. Atë shpresojmë, atë shpresojmë. Falinderit të veçantë nga ju. Falinderit, falinderit, atëre dritë. Një përshëndetje tuajën, e them përshëndetje, po do desha një komunikim tuajën me nënat që i japin edukat, i japin atë pjesë të mëmëdheut, por edhe i arruen gjuhën. Po, gjitha nënave shqiptare në emigrim, ju uroj të kenë shëndet dhe në familje dhe në punë. Dhe kjo që të komunikojnë sa më shumë me fëmijët edhe në shtëpi, sidomos të jetë komunikimi në gjuhën shqipe, sepse ka edhe shumë që nga që fëmijëve ju vjen më mbar gjuha greke, duke qenë se komunikojnë në shkollë dhe me me bashkëmoshatarët e tyre, ju vjen edhe më mbar edhe në shtëpi gjuha greke, po duhet insistojnë shumë nënat, prindrit që më shumë komunikimi të jetë në gjuhën shqipe. Edhe të japin kohë edhe kësaj, edhe nëse s'kan mundësi të sillen te klasat tona të mësimdhënies së gjuhës shqipe, të marrin libra nga Shqipëria, betare, të komunikojnë shtëpi, të gjejnë një orar, një kohë të sikur një orë në javë, një komunikim shqip, një lexim, një histori, një shkrimin e shkronjave shqipe me fëmijë. Të falenderoj dritë që ishit me ne sot, Keti Bandillin, Vera Brozin dhe Drita Hotin. Suksese zoti Artur në emisionet e ardhshme, do t'ju ndjekim dhe ne me kënaqësi. Shumë faleminderit për ftesën. Unë u gëzova që ishit dhe më duk sikur Kretën, Hanjan e kisha sot këtu edhe ato edhe shoqatat që luftojnë shumë për identitet atje. Respekt. Dashur miq që duke u ndar nga Kreta, uroj vajzat Keti Bandillin, Drita Hotit Tushën dhe Vera Brocin, por në këtë panel të tretë, por nuk do leja pa përmendur Claudio Findikun, ideal i cili konkuron, guxoi të konkurrojë edhe në administrimin e qytetit, por ajo që do përmend dhe do përmend vërtet të tronditen shqiptarët në Greqi, sepse një vajzë shqiptare, Pati Vardhami, po konkuron për eurodeputete. Është shqiptarja e parë që mundet të jetë në atë sedile. Varet nga ju, varet nga dashamirësia juaj dhe qartësia juaj që keni sakrifikuar kaq shumë vite për të marrë një identitet dhe në një moment që një vajzë juaj mundet të dojë ndihmën, duhet të dhënë se s'bën ajo. Do jemi sërish me djemë dhe vajzat që konkurojnë në zgjedhjet lokale dhe ato europiane. Mirupafshim bashkë, faleminderit që na ndoqët.